O Sam, Urdhëro. Ore më thirrën o vlla ma çun live-in për çe jam shoku jot tu tani. Shoku jot më bet. Jo, kjo tha se ti se aty prezent kur ka O, thënë, o unë Sam, di a ta themi diçka time, o. Po, Sam, gjë shokun ta tu, mi ke gjujtja se dia 2, 3 ose 5 luana, thuj nese, a kupto, ta kam thonë dhe atë dite kur hyna në live tregova, ta kam thonë dhe ta them prapë, a kupto, timin timi as nuk shitem, as nuk blehem, o shok, a kupto? Po. Këtë gjo e ta them edhe tani nuk e bëj, se që janë këto ta them edhe prapë tu në sy, për Zotin, kur mos e bof shpikën e ajt, ose më qofë se i gju timi diti ti lulë, o shok, ta them me shpirt për Zotin. Po. Unë njerëzit e respektoj si që ndjej unë, ose për ndryshe i çfarë nuk më intereson se kush janë. A kupto? Dej dje më patëm bo zari Aleksit, a kupto? Unë shokët i respektoj, njerëzit i respektoj me zemër, valla, nuk i respektoj unë për interes, o Semi Dubai. Po t'i respektoja, po t'u lëpia, nuk rria 6 vjet pa pa fëmijë, e flasin gjona vetë. E para, e dyta. Kur hyn aty në gjë i llaf, unë kur s'kam pas muhabet me ty, kur s'kena fol bashkë, o vlla, në privat, a kupto? Po. Kur për asnjë gjë, o shok. Kur s'm ka lidh puna me ty, me fol realitetin. Ngrehet Mojsia, më thot Mojsi Doda, thot aty ka thon Semi, kush futet në live, thot, me Mojsin, do ta gri krejt si familje, a kupto? Po. E futi përgjithësi që janë TikToku, tha. Po. Edhe më dogji, me thonë drejt më dogji o Semi Dubai. Kur erdhi puna, po e flas si që kam ndje unë, për Zotin, si që kam ndje unë, apo ta them unë, shoku jote. Kur erdhi puna, y unë aty në live, s'kisha punë, nuk e kem as si lloj momenti, se do di te i nam, as si lloj momenti që të kem foli llaf keq ose ta kem përmend emrin tata. Kupto? Fare, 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 fare. Ysha në live, gallatet e mia, qyfret e mia, risha e menosha, risha e menoja. Po mirë më vlla, nuk i vej qik zorra tit më shok thoja, tu ne tu shajt dynjon, për ty e kisha, me thonë realitetin, a kupto? Po. Po s'ka punë tjetër Hysemi Dubai, na bëhet si milioner, e menoja me veten tim, për Zotin. E tu reja, o shok. Thosha, ore, nuk ka punë tjetër ky o vlla shko met me tjetrin e shane bo, se do griqe ky a i mënyrë me rënë qendër vëmendjes a për famë, nga nuk më shkoshin tru, se si kam bo kur të dallaveret ose. E them, ta bëj dhe me video, nuk ka rëpqim që dalet, bëj një intrig me mu që ta vim live, ose më fuse dikush shaj filoni, shaj filoni, nuk shkojnë të timi diti to. Hiqe nga minja. Ti dhe me i bukuri. E para, e dyta, vazhdova, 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 i natë bukur. Isha tu net, unë isha tu fol me të telefon. Merr Viktori mu në telefon, qa bone si e qysh tek më kalo numrin, më thot mu. E i kaloj numrin unë. E pash i kam fol, më vdek familja kur ka shajt, para se më u boj intriga, kur ka shajt, që shante, më fal, po të kërkoj falje 100 euro, vlla, 100 euro, kur kam pa, se kanë pa gjithë, nuk o puna se në privat e ka shajt publik. Kur vazhdun të u shajt vdekmit e këto i kam fol në privat kaq, o, Edhe unë i kam fol në privat, i kam me minutë, o, fakte. o, Francesc, folët nuk ju ndërpreva asnjë, lutem. I them, o, Viktor, mos shaj o vllai te familje, te vdekmi, te këto vlla, bo qa bo ke qa ke me se imi njëm shaj o më bo, amon thash mos shaj thash una. Okej, nese. Merr mu Viktori, merr mu Viktori, edhe më thotë o ti ma, do bëjmë tha se kur vjen ngela unë, më vdek për kokë të atyre fëmijëve ngela, o shok. Më tha mu, do bëjmë skemën, tha, si ku më ka sjell policinë e këto. Thash, o tu e bo, ngela, s'kisha qa me folë, në gjo. Ke qenë të live-im, kur kam hap live-in unë ose jemi Dubai, mos më le me rrejt, kur kam hap live-in, po më pyesin gjithë, jo po si ndodhi, o vlla, thash, nuk di, se ishte çdo gjë ishte rren, a kupto? As nuk shtim, po më thoshin gjithë bëj be, për çfarë me bo be unë thoja, a kupto timin? Se ishte rren çdo gjë. Kur ngrehet Viktori mas 10 minutash, mas 10 minutash ngrehet Viktori, edhe më thot Viktori mu, më fal, futet në live Viktori, vazhdoj të shaj ty la e pa la, o vlla, me libër shtëpie. Po. Jo më ke si e policit, bon të be kishën e shenanoj, thash ky rob nuk bëhet më o shok, a ngjo. Ja kam thonë me shaka budalla dhe budalla dhe o ky o shok, a kupto? Tani, se ka është intriga, se kush e fut, se kush e bo, se qysh tek o. O Sem, vdek familja nuk di gjo në botë, o vlla, në botë nuk e di pse bojnë këto gjona, ta kupto. Ja kam thonë, edhe ati Mojsis mirë, ja kam thonë, me Arsemi Dubajt, ju jeni aq burra, thash, si që jeni të e shajt, me Arsemi Dubajt, me gjujtu 2-3 luana, ti i thu o vlla im, o vlla. Maro puna. Ja kam thonë edhe në live. Kaq ka qenë, i kam lonë blok në WhatsApp, i kam lonë blok në TikTok. Në WhatsApp e kam akoma blok në vdek familja, jo më larg se sot, më ka shlu be te fmit, më ka shlu be te fmit, hiqe qik bloku, më ka thonë, hiqe qik blokun, se kom i muhabet. Ja ka meq blokun, ja ka meq blokun, akoma se ka marrë vesh se qa muhabeti ka, e ku isha me Laqanin që merr ma e sunës, se kom shkom t'i them drejt në sy, në gjo? Kom shkom t'i them gjona në sy. Që ja thash, o vlla, do të them se sa burrje, se sa burrje, beton kishe në nojnë qofë se ty të ka arë policia. A kuptotimi? E boni, për mu nuk di që të them, or shok. Sa kam kuptu unë, se qa keni gjona tjera në privat, unë për shembull si tim, unë për shembull si tim, unë e di që si ke ake ide, o vlla, se qa keni gjona tjera, nuk di, o vlla, nuk di më tepër. Ka që gjo e di, a kuptotimi? Edhe, shoku jo thash edhe herë, yna, se nuk më pëlqen vetëm nga këto shajme ose mi Dubai, vetëm nga këto shajme kam ik nga TikToku, me thonë drejtën e Zotit, o vlla. Për i rris ato fëmijët me gjak, dale tjetri me mshajt fëmijët valla nuk e përtyp dot, ose më ta them me drejtën. Ta shi famën e që kush e ka bo famën, a kupto se si jam as aktor, as konktar, as i gjo nuk jam, o vlla, kom i telefon dorë, futem live tu, munohem me bo njerëzit me qesh, o vlla. E çaj tjetri nga fëmija për Zotin nuk e duroj dot, o Sem edhe kam bo zgjedhjen time, jam të rekër shok. Jam i vetmi dhe flas e kush det, jam i vetmi që kam pas mundësi me bo lek më tepër, jam i vetmi që s'kam bo këtë loja të shok. Për Zotin, jam i vetmi që si kam bo këtë loja, kaq kisha unë shok. Po çfarë arsye ka me të marrë në telefon e me bë kësi intrigë, valla, këtë se kuptoj. Nuk e di unë. O Kim, më falni një sekond. Minutë, Trego të Francesco. vërtetën, a më ka fut dhe mu në WhatsApp atë natë dhe thoj jam punë qatë them ngela si kështu? Francesca, Viktim thuj të vërtetën. Jo timin, po ja ta them timin, qofse do të vërtetën, më vdek të ajo Fatëm, më vdek Fatma, bëj bete motra ose, me vdek Fatma o Francesca, po them drejt, kur jam hy në grup unë o Francesca, ke qenë ti me Viktorin, kam ardhu mrapa, që bot muhabetin, qofse do realitetin, se po bëj be, kam bo be fëmijë se çdo gjë flas drejt, a kupto? S'më Më ka detyron. marrë mua i në fillim dhe më Po tha pra, edhe hyna u mrapa. E ke ishte hyti ma skema, te, pastaj po, po, hyna më unë. Po, bravo. prit, thash, prit ta Pa, bo, thash, po unë më them thash, i them unë, i minut, i minut, thash, i them unë që ka ardhur policia, po thoshi futu, futu, thash, s'kom bateri në telefon, sa të karikohet ja 10 minuta, po është mush, kam net në live ja 10 minuta, marrë bateria, i ka e mbylla una. Mrapa ka hy Viktori, kaq, kjo është historia, goce, po unë s'kam pa as policia, as Që njerëz. Laçiani qa po thoshte që e ka këtë intrigë e bon Fabio, e bon këtë, thuj të vërtetën pra ne unë e kosa. Po nuk di una se qa bëhet mrapa, po ti unë flas qa maj përgjegjësinë time aty. Jo, a jo, kupton? tani qa po thoshte ke Edhe Laçiani s'më ka për detyru, mua. edhe them edhe herë, nuk më ka detyru asnjë dhe nuk më detyron asnjë, më ka ardhur keq se janë shajt familje, janë shajt njerëzit vdek, janë shajt kufoma, a kupton? Qofse do realitet, ke lloj lloj mënyrash mund të rritësh audiencën. Po jo me rrit numrin e live-it, tu shajt njerëzit në vdek, tu i lujt koska. Vetëm kjo se se duroj dot, a kupton, me thon drejt. Ka që gjo ka qenë të timi. Mirë, faleminderit shumë njerëz. Maro filmi, vlla. Francesca, faleminderit. Tim, Edhe unë faleminderit për respektin. O, Mirush, i pyetje kisha me Mirushin, o. Po, Ma si o Mirush, se po folqa dhe të pash i koment që po qesh, o vlla dhe s'desha me ndërpry, me ndërpre. S'desha me ndërpre muhabetin. E ku di unë se s'mu duk mira e qeshme. Unë si tu. Që e qik live-in ose, më vetë kotë se di që kishte për qesh. Mirush, nëse je këtu, hajde. Po është Mirush. Që e live-in që e për zotin.